Mesi i muajt korik ka shtuar lëvizjet në portin e Durrësit përsa i përket lëvizjes së udhëtarve. Me hyrjen e dy javorshit të dytë të korikut, ka nisur dhe fluksi i emigrantve për në Shqipëri, të cilët kanë zgjedhur të udhëtojnë nëpërmjet portit të Durrësit dhe më të madhit në vend. Fundjava ka shënuar një rritje të numrit të emigrantve të cilët kthehen në vendlindje për pushimet verore. Vetëm gjatë ditës së djeshme në portin e Durrësit mësohet se janë ankoruar 4 trakete, duke sjell 7000 pasagjerë, si dhe mbi 2000 automjete që vijnë drejt Shqipërisë. Për të evituar rallët e gjata në port, është shtuar numri i sporteleve, nga 12 në 25 të tillë, të cilat shërbejnë për kontrollin e dokumentacionit. Vetëm 2 ditët e fundit në port kanë pritur mbi 12000 udhëtar dhe 4500 automjete, ndërsa me hyrjen e muajit gusht, fluksi i pushuesve pritet që të rritet.